që e mbronë besimtarin nga mlefi, po edhe e shëran nga mlefi, që po klasë bërte ashtë, të ushqehet me dashuri ndajt e tjerëve, të ushqehet me edukatën e asaj me i adash të tjiret mirë në fërë. Njerëzit edukohen rritën edhe nuk mësohen me i adash dikujt mirë në fërë. Mësohen me i adash të vetës mirën edhe mësohen me i urejt tjiret kur dikush e rezikot mirë në fërë. Qështu fatkesit njerët në esens, edukohen. Ju ndryshë atëm. Ju me i adash dikujt mirë në fërë. Duja dikujt mirë në fërë. Duja njerëzve. Qëfar tha pejgamberi sasëm? La ju minu ahadukum. Hatta ju hibbe li ehihi, ma ju hibbe li nëfsihi. Nuk ka besu asë kush për juve, diri sa, nuk arrin me një shkall të quat, me jadash vëllohet vetë atë që e dëmë për vete. Vëllohet që kjo adith në sfidën në të dita për. Që atë të pegëmën, nuk pëthat, me jadon vëllohet vetë që ka ka. Së pëthat, jo, mos jep që ka kje për. Nuk pëthat këtë, veç me jadash vëllohet, veç me jadash të për. Të s'pi adon, o vëlloh, i adon zotë i gjellohet, të s'i adon, a mund është mi adasht? A si ka s'mu në mi adasht? Ja, s'mu i mi adasht. Mi adasht që ka dëmë për veti? Ba, e kjo s'fida, për. Unë i adua, ma, jo si për veti. A pa të du vetën ma shumë, për. Dhe më honë, problem. Atërë, si t'ka dalime, apo, në këtë dalim, rënje e mlejfe të zemrë është nga pozita e favor shma, për. Ja du vetës, ja du vllaut çka du për veti, mlefi s'ka kam e shkuar, derë dikon poshtë, jo në zemrën time apo. Pra po më u ka rrit gjendja njerëzve, subhanallahu, nuk mundet Allah, s'ka fuqi të bresh, veç duja apo. Ti para po jam thon dikush, më thon dikush për njerëzve Allah, veç më thon. Unë e kam vendosur me anë që ti ndi mi ardh, e kam vendosur. Kam mi ardhon, po kam marr foto. As kom ti marr ty. Unë e po kam që mjë ndë mjërën. A kam mundë si ti veç ku t'jallonën ti më gëzua, fëm. Ti kur në sukë veç gëzau? A problemë është Allah. Po të qka po u po vëllat, ti kur t'jallonën ti veç gëzau? Veç gëzau ti, se unë pjallë një mjërën, ti do të në ty njëmi tjera, unë t'jallonën. Problemë është më gëzua. Pa më ndonë mu pak ma shumë, apo, së më bonë në ratë. E që kjo së mundë e që po plasë në për ta, kush do njëri, a është njëri, duja të mirë në për. Ju veç musliman, për. Duja njërë rëzimin, Allah. Duja njërë rëzimin. E kemi cek Imam Mahmed Rahimullah. Imam Mahmed Rahimullah. Qëfar tortura ka përjetua, qëfar mundi ka përjetua në sprovën që ka pas. Me gjithë kërë kam pyt. A e ke bo halal me munit, për. Halal është punë. Vazni, aja do më honë, qështja e me munit, nuk u konë punë veç. Adin që në shkretin e kanë qitë, ku zalli e konë 1050 gradë Celsius, atëm. A e kuptoni këtë mund? E kanë ngrejë zhakë, disë ju ka djegl kura, rahimehullah, atëm. E kanë lidhë, e kanë nënqmu, para njerëzve të erreja, atëm. Nuk ka punë e thjeshtë. Ku shukoni imam Muhammed, rahimehullah, atëm? Shukoni mezin gjemija, atëm. Ja, shukoni i rënë, a jukoni imami musliman, atëm. E me një fjallë ka pas mundësi me përmbys shtetin, atëm. A e dini këtë mund, atëm. Këtë e kam bu, edhe jo, një mujtë ditë, me vitë e kam bu këtë punë. Edhe, ka marë funë qështja, e kam pytë imam Mahmedi në për. Me muni, u shku, u dekëm. Të së është, apë. Nuk është as tu ta mu, zguzeja, jo e, u dekëm, apë. A e ke bu halalë. Qëfar ka thonë imam Mahmedi në për? Këta njerë që s'kanë mlevë në zemrë Allah, nuk mundet, zemrë atyri jenë rezistent dhe mlevë, sërëna e të, me herë, nuk mundet. Qëfar ka thonë? Nuk më gëzën kur nuk më gëzën fakti, që përshka këtë meje, dikush nga njerëzit me përnu në gjëhnemat. A i mund me shku në gjëhnem për punë të vetë, a zohet të një qëka qënë, ka bo gjuna e tjera, e, punë e Allah, të shumë. Po s'kësha pas që e me jarë puna veç për mu me shkun gjenem. Jo për mu vëjmë. Pse të gëzën me kondi kërët dhe vijumë, Allah. Në gëzohëm atë. Pse të gëzën fakti që mëndë zime prit me gjithë, dikën, e, pëse? Pse, Allah, të më gëzumë, në du me lypë, ku është një e mirë që e ka një që ato mija gjithë, që ato, e, qëre, që ta e ka, e të hamë nëla. Që ka tretimin e njerës atë, tretimin e njerës atë. Bëhet për shembull dikush
çfarë do lësimi që e ka këtu? Apo ti i thua po çe ka këtu? E ka e ka po e ka çto? Gjithë këtë ajo. Mirë dhe ka çto po nuk le ja s'ka më largu pjesë që çto çto rri. Çka më lafa? Çka mungesë edukatës më dorë diku të mirë na. Ndërsa pejgamber çfarë ka mbuar? Pejgamber tonë konkretë trapo. Këti mund të trapo. Shiko pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur i ka mundësia me dënu Allah popën e Taifit atë. Kjo është prallë atë. Që na flenë binë në gjumë me to atë. Jo, kjo është vërtet realitet ka ndodhur. U shku me i thirrën the kur s'u ka bë. As i ka nguc, as i ka shajt, as i ka nënçmu, kur gjë. U shku në Taif, o burra Allah më ka qumë u pejgamber. Besoni Zotin Gjellewala, dhe një këta idhuj apëtë. Unë i marë mi u bashku, unë i marë mi u falë Zot juve, unë i marë mi u mësu dënjanë qëka është. Qërto që si fjalli ka thonë. Ata e kanë nënçmu, e kanë dëbu, i kanë shtitë mitë me dëgurë, me gjutë, e kanë përgjak pejgamberin s.a.s. Edhe po i vjen me leku, jo policia, as kërëtori shtetit, as ushtria. Meleku pi Rabbul Aleminit pi janë, meleku i kodrave, bashkë me Gjibrilin, i ka thonë Gjibrilin Muhammedi sasëm, ka zbrit sot një melek, nuk zbret kjo përgjët kanë, pëtëm. Kjo zvjen me folë, me kërkan, kjo me Allah në kopun, kjo zvjen me vetë kresat, a mi a gjutë kitë gurë, ja, vesh për ty i ka ardhë, pëtëm. E kuptut. Asë një pejgamberi kjo melek i kodrës nuk i ka ardhë me vetë, a me mytë dikë, ja, si ka ardhë kërkujtë, kjo melek me Allah në kopun, pëtëm. Ja ka qua Allah special të pejgamberi. Ti ki mundësi me, nëse do me vendos, qaj është edhe urë një jema, pëtëm. Allah, kjo punë e madhë është Allah. Allah, kjo punë e madhë. Kredë me i pamyt, ishkon se vapë. Se Zotë i ka thonë, nësë për të mune, Zotë i ka thonë. A më kuptan? Me dash me këqyut këqijat për me myt, 100 këqije kam pasën. Ndash i lojtarë, ndash të poshtër, ndash të ligë, ndash gjunahqarë. Da të zullum që, këtë dush ke mund me gjithë që jo me i mytë, po me i faru të e në fund, apëtën. Pejgamberi që përdo të, jo, se ka mundësi del pe i ty në, jo, ku po këshu e dikun largë, në në këta s'kam të mira, sa përta du të me mytë ta, në s'ka gjithë dikun të mirë pe i ty në, po ka honë, kanë thmi, jenë dvegjel, ka rikorini, në është ta dalin pe i ty në, do që i besojnë Allah në Gjellewala, apëtën. Që ta është njëri mirë që e me të pushkatu ku këshy graftën. Andaj, do të më mësu me dash mirë, Allah. Do të më mësu me këshy mirë. Do të më mësu me shiku në anë pozitive. Që kjo është e jona, me kuptu. Me marë atë fije në fundit, besime që e ka dikush e më kapër në qyre, që kjo fije ka zonë që ti muslimani, aftën. Jo dikush ka litarë të besimit, qyre me akmut në aftën. Së panë kështë Allah, aftën. Andaj, mësau. Që shtu të dukosh, kure do a i mlefi ka mësi marë për kare, kalon si në shkëmb të shkëllqyshme, atë kuptim që rëshet veç atë. E ke paj, shkëmbë që është, do mënë, guri i rësesum që është, do mënë, kur bjen shirëmi të, që ka bënë? A i bjen të shirë, bjen rëshet, nuk rënë ujin të, nuk muhmet, nuk e thi si kusë dhe, si kusë tuk, apo. A da i vjen mlefi, a i mund marë si njëri për rëshet, allo, pëse? Se kjo njëri është e ka zemët në bushë me adorë dikut mirë. Zemë, me menu mirë, aftër. Menu mirë, aftër. Edhe atërë, kur ka armitësi, me menagju ka e mirë, aftër. Jo më bu njëri naiv, apo. Jo më bu naiv, aftër. Me bu halë, bu burë, i menqër. Mirë po, me shiku kërë, në gjëra pozitive, kishës për i shokë të tjera të punë, apo. Kë jep, me të vërtet, ushqim mjaftushëm, besim të imunitet, që me ushëru edhe me urrit nga mlefja.